Lën, duan dalën pak tek gjithë kjo situatë të Afezollit dhe tek problemi që kemi ne me energjinë. Linja interkonjeksionit që ju e dini shumë mirë, e kemi diskutuar dhe vite më parë problemet që kishim tashmë, duket sikur gjërat po shkojnë drejt një zgjidhje. Pra si e shihni pjesën e energjisë Shqipëri-Kosovë? Okej. Okay. Shqipëri-Kosovë sigurisht kanë marrë një përparim të dukshëm, sepse ka dhe shkëmbime energjie. Me gjitha të, unë prisa shumë më tepër të bëj, dhe kjo platforma që u bën në Shqipëri ende janë të regjistruar vetëm kompanit, si thuash, shtetërore, mund të regjistruar dhe kompanit private, edhe kompanit e Kosovës e tjere tjere. Një gjë është për të thënë që është rritur shumë numri kompanive shqiptare të cilat duan të futen në marrëdhënie tregtare me Shqipërinë dhe Kosovën, dhe kjo është një ndajm pozitiv, shumë pozitiv. Vetëm se i bëj thirrje Ministrisë Energjetike që ta fusë platformën sa më shpejt në punë, në mënyrë që të gjithë ato tregtarë që janë krijuar të jenë aktiv, qoftë edhe me sasia të vogla energjie, sepse ajo do e liberalizojë më tej tregun. E dyta, duhet të eliminohen tenderat midis Kosovës dhe Shqipërisë, mund të ketë më shumë bashkëpunim, skepse të futet çdo gjë në tender, sepse dy sistemet energjetike, Keshi dhe Keku, mund të bëjnë bashkëpunim shumë të mirë, qoftë edhe pa pjesëmarrjen e tregtarëve. Por një nga problemet kryesore që unë desha të ngrej këtu është që në fillim që mbas qirimit të Kosovës në 99-ën ka pasur linja interkonsioni serbi. Nuk e di, jam akoma në linjë. Po, jeni, po. Në rregull. U bën, kishte linja interkonsioni, Serbia lidhej me Greqinë, me gjithë jugun e Ballkanit, vetëm nëpërmjet Kosovës. Dhe nga 99-a e deri para 2-3 vjetësh, i gjithë fluksi i energjisë që kalonte nga Kosova për Greqi ose nga Shqipëria për në Serbi e në Hungari, kalonte nëpërmjet Kosovës. Kosova nuk ka fituar asnjë cent nga tranziti i energjisë nëpërmjet Kosovës. Dhe jo vetëm kaq, po Serbia mori para nga EU-ja dhe bëri edhe një linjë tjetër me Maqedoninë, megjithëse si ishte në interes, vetëm në mënyrë një linjë të interkonekcionit 400 kV, në mënyrë që të bllokonte Kosovën dhe ende dhe sot e kësaj dite. Kufiri Kosovë-Serbi nuk futet në treg. Kjo i shkakton Shqipërisë. Po, se Serbia e përdor atë kapacitet në për veten e vet. Po kjo i shkakton Shqipërisë dhe Kosovës humbje të jashtëzakonshme, sepse është një kapacitet që mund të futet atje minimumi 1000 megawatt. Kështu që në çdo auction të cross border capacity, dhe unë nuk mund ta imagjinoj. A kjo mund quhet kjo një ignorancë e ekspertëve të energjetikës, qoftë edhe ato të opozitës që se dëgjoj asnjëri ta përmendi, apo është një bashkëpunim me ca kompani fantazma, by the way, që nuk mund të rita pat përmendur, që gjithë shumica e kompanive që kontrollojnë sot Shqipërinë janë kompani slave folëse. Dhe nga më të vlatë është një kompani serbe, pronari të cilës është persona non grata në Angli. Kjo kompani për mua nuk duhet lejohet në Shqipëri, sepse Axpo, kompania ime, ka 6 vjetë që nuk ka asnjë, ish kompania ime, se s'punoj për Axon, që nuk punon me këtë kompani. Atëre, si është mundur që kjo kompani lejohet mes Tiranës, kur ne Serbia ne e blokon gjithë kufirin Serbi-Kosovë, që ne nuk mund marim as të eksportojmë nga Serbi-Kosova